në finalen e parë, kështu që duket sot është bindur trajneri për një ndryshim, pra Vujačić. Gjithashtu është Blagojević, ja dhe topi parë, është Blagojević, është edhe Strazimir i rikthyer në formacionin e parë. Gjithashtu Djokovic dhe Griffin Rey. Pra kemi një formacion të parë të Gogës siç ka luajtur për dy fazat e parë të kampionatit dhe jo fazën e parë. Ja tre pikse të ka dhe një fal. Ka dhe një gjuaj të bje, Ogden. Arin, që gjej koshin që në gjuaj të të parë, nuk para merë për si për gjuaj të për tre pikë, më te për preferon në debërtimet. Por, ja pra, një gjuaj të ti e sakë që me njerë je për avantajin të utës që në sumin e parë. Dhe Arin të tojnë në 4-0. Shohen dhe Strazimiri. Pra do të që në takimin e parë luet i formacionin e parë Basi, luet i Lilaj, pastaj Lewis nga stori. Shtu që janë këtyrë tek formacionin e parë i Gogës, edhe njerë, si që dhe përmënda, si që të luet o 10-12 vjetë dhe para, për që e rekupën, më te e rëdhen në vërshimet. Shqipëm dhe nga vija nësore, Griffin me Strazimir. Sëra gol. Edhe një Blagojević. Shkojmë tani Blagojević si tenton për tregjuan, nuk ka shtuar, Djokovic ka marrë nga bej dhe ja pasi Strazimir e nxjerr dhe një vjazhë aty ku është Griffin, i cili pason në qendër, por Griffin ka vjedhur kundër shumit të autës. Shkojmë tani Strawberry Ogden. Ja vjen Strawberry. Cili kalon me një të Gorea, shpejt tani tek Ogden. Ogden e këtë njërë të kështro bëri lash, në brot nga Djokovic i akut dhe për tora ini, kërë në majë gjua, nuk ka shkuar të vetë nga Gorea, e këtë njërë të Ogden, i tiri dhe fut binde që gjua e për tre, nuk ka shkuar, dhe gjithar ka parë pao, që duhet jetë besoj së nga gollit. E shi ti në tërheqë aty me Duprin, në tërheqë nga kratë, në lukën nga bel, aty është shkakuar pao, dhe ja njësë nga vje fundore. Një Strawberry. Strawberry. Sonder, gjuhet e Goreas për 3. Ora ka nisur mirë, 7-0. Ka kaluar vetëm 1 minutë gjysmë lojë, po tre ka Griffin. Shikojmë tani. Debërtimi. Ja, dhe ka ndaluar loja. Ja dhe njerë pak më parë se që farë ka ndodhur. Edhe njerë sëna gollë atë poshtë. Ja ku këthe, gjuhët. Nuk ka shkruar, ka marrë Ogden. Ja ku në sumë. Ogden e zinë një të gjithohën, kërkoj një peshim topi nga krau i gollës. Pasha. Ja dhe një moment interceptimi një Strazimirit. Sondëri, Strobri, Rëto Gorea, të në tonë dhe je për tre, gjuhët janë. Nuk ka shkruar, të më të bendë në sëna gollë. Kërëm një njërë të Strazimirit. Shkojnë tani Strazimiri. Shpetani tek Djokovic. Ja bloku i Blagojević. Edhe njërë tek Kusila Goli. Ndërko që ka marë Ogden. Nëziton për para. Ogden. E piqe vetë. Në fund Blagojević. Ja ka vitë për topin. Njësët vetë. Milic Blagojević. Ndërko ja dhe gjuetja. Dhe këto shku ka vetëm pa gjuetja gjira. 7-0. Ajo që farë janë për pikur dirë tani. Në këto sumet para të Goga janë përpiru që të fusin topin të Kusera Gollit dyer e kanë interceptuar. Kusera Gollit ka bërë me shenjë të tive që të pasojnë lartë topin, jo posh, jo tokazis, sepse në pjesën, pra në herën e parë e ka vjedhur Dukri, por në herën e dytë ka vjedhur Ogden, pra që janë vitar shtatë shkurtër që i futën në trup dhe mundet pra poshtë të ndërhyjnë tek topi. Shohën të Blagojević. A te birbilin e dhja i duha të avejnë. Së dhe gjuhetër e dytë Blagojević. Arinqënë, pra 7-2 plus 5 në të momente të uta. Shondër, Strawberry. A vjetë në moment Strazimiri. Dhe mirë, 1-1, 5 singur.
Shikojmë tani. Strawberry kalon tani tek Ogden. Ja ndërkohë edhe një herë Strawberry i cili futet nga kauç gjatë shtetës, pason atë në çep ku Ogden futet në fund ja dhe gjuhet e nuk ka shkuar. Shtonin një top që vdeset në gjuhet dhe trupet e lojtarëve, deri sa po fundon jashtë dhe i takon edhe një gogës. E ka marrë tani Griffin. Është besoj shumë ndryshe nga finalja e parë. Finalja e parë e cila nisi shumë qetë. Kjo ka më shumë lojë fizike. Ja dhe Senagollit, që gjuam për dhjë dhe koshin parë i Senagollit. Pra, ka shënuar ai, por, si që përthoj, më shumë lojë fizike, më shumë tension, besoj. Ja dhe pasi dukri si bukur. Dhe ka shumë Gorea, shtu 94 plus 5 në këto momente të uta. Edhe Griffin. Shohem Griffin i cili pason tek Djokovic. Po bëhet gati për izjer për tyrë në lojë tek Teuta. E ka vjedhur topin. Shohem Ogden kundër Sumbi. Ogden vetë shkon. Ja të vërtetë edhe pa. Dhe pa u fal fort Griffin për të mos marrë edhe koshat e personal. Shohem se sa i ftohtë është në fytyrën e tij. Dëgjoj të shumë i qetë. Ogden nuk reagon pavarësisht fallit, sigurisht edhe një herë ndërhyrjen. E fort është varur tek duart. Gjithasht për të shmangur koshin dhe personalin ekstra. Dy gjuhet e tjera, shikojmë ndrimi tani se kjo do të ulë Pelizier. Në ndërkohë dhe të dytën, Pelizier kujtojmë që ndeshjen e parë ishte një nga promotorët e ndeshjes, në formacionin e parë, sot e nisë nga stori. Shpesh Milatovic i përdor këto surpriza e Pelizier. Shiron të dytën. Qëka kërkon Milatovic tek svjet me katë. Të bërë ka Griffin. Griffin i tri, kudet. E ka më për topë, kudet shumë i pasi shumë e fort. Dhe Djokovic e letë të dalë jashtë i takon gogës. Pra ajo që shijet disa herë, të pak të ndërë të një të uta ka interceptuar topin ndoshta 3 apo 4 herë, besoj se që në këto debërtime shojmë, pasi të gusera gollë, atë po është gjuën dhe së vishë në 10-6, pa ditër që a i sot ka shumë për të reguar, nështë dhe ndaj vetë trenerit, apo u ligu të tifozve. Shojmë të një Strawberry, gjatë njërë dupri, ndërkohë që vjen gjuën e me të majtës, sakë që në, që në, në dupri që edhe në finalin e parë, ka bërë një lojë shumë mirë. Ndërkoj që ka një fal, ka një fal në mbrojtje, ndërkoj që gjyhtari i kërkon trenerit të Teutës të qetësohet dhe të kthehet në vendin e tij. Ja ku është momenti. I kërkon gjyhtari pra Milatovic, pra trenerit të Teutës, Milatovic që të mos protestojë dhe të kthehet në vendin e tij. Ndërkohë Strazimiri. Ja ku të kërkon sak, sak shënon 12-8 me plus 4. Ka dhe të uta. Shonder, Strawberry. Një të këtë dupri. Jako futet. Në shonë hapët. Ndërkoj që nëzitohet të rrit. Në shpejci Djokovic. Ligën topi nga kontroli. E këtën edhe njërë aty të këtë Bjagojevic. Në fund e këtën edhe njërë të këtë Strasimi. Bjagojevic pasi të kësëna goli. Ndërko arin të aqoj të Griffin. Ja dhe gjuatja Griffin nuk ka shtuar. Nuk në tabelë. Djokovic i vë një dorë, Bljagojevic i cili po mundohet të depërtoj me të majtë shumë e 12-10 me 2 pik avantaj të uta. Me 2 pik avantaj. Mbetën 4 minuta nga kjo. Të jo dhe pa. Strawberry, Gorea, Pelizier. Ja dhe përtimi. Kalon me njërë tani dhe Strawberry. Nuk ka rinë që nojë, Bljagojevic. Shohem Bljagojevic. Ja ku futët. Ka në fund, në fund. Ka një falë, për qikojmë, ndoshta ka një dëmtim. Gorea me se duket. Ka marrë një goditje. Shohem nëse... Pra sepse... Mjeku i Teutës më dërhyn të një. Ja, ta shikojmë dhe njërë dëvërtimë se si ka ardhur. Duket me...
me gjuhë, por shohim është fallë teknik Hysena Gollit. Po edhe për Dukrin është fallë teknik. Për protesta me njëri tjetrin, për diskutime le të themi me njëri tjetrin, kanë marrë të dy fallë teknik, edhe Hysena Golli edhe Dukri. Ja dhe gjyqtarët që duket se po bëjnë shenjën e fallit teknik, kanë diskutuar me njëri tjetrin, ne po shihim të përsëritur momentin kur Blagojevic në depërtime sipër me gjuhë, ja edhe një herë. Është këtu pra goditja me gjuhë, pa tjetër pjesë e lojës. Shohim ndërkohë gjyqtari kërkon që të kryhet zëvendësimi dhe ka një nervozizëm zëvendës trajneri i Gogës me komisarin e garës. Ndërkohë edhe gjyqtari kohësh për gjyqtari i parë ndeshjes përpiqet të qetësojë Milatovicin, pra duket që në periudhën e parë një tension dhe mbyllja krahët, tani Goreja ndrohet dhe në lojë është Richardson. Do të ketë dy gjuhë të lira për Blagojevic, ndërkohë që ende vjen diskutimi mes Milatovic dhe Kocit. Kërkon ta qetësoj gjyqtari i parë i ndeshjes. Shohim pra, janë luetur vetëm 6 minuta dhe shikoni se sa diskutime janë në sallë, luetar me gjyqtar, trajner me gjyqtar. Por kam përshtypjen, duke qenë se është një lojë që po tregon që në fillim tension, ndoshta dhe po veprojnë mirë gjyqtarët që po mundohen t'i qetësojnë të dyja krahat, sepse është shumë shpejt që t'jen me këtë nervozizëm. Shkojmë tani dy gjuhë lira të Blagojevic. Ka mundësi që të barazojë. Jemi në një pikë diferencë. Shumë dhe një dhe të dytën. Ku Ana ka shumër dhe jakë barazuar 12 me 12. 12 një barazim të një 4 minuta ka fundi kse periode. Lam pas, ndoshtë një moment pak të tensionuar. Vion lojë normale, jakë Strawberry. Robert Cili pason me njërë tek Ogden, Delta një Felizier, pa kanë ardhur dy ndrime nga Teuta. Jakob Recep, Strawberry që nuk gjuën, Ogden që ishë mundësi të dy ezituan për tre, Ogden provon vetë dhe faul. Dhe faul, do të këtë dy gjëve tjera, faul nëse duket është i Blagojevic. Ja dhe një, kjo është momenti. Djokovic në cilë ka vështirë të kalohë edhe pas pick and rollit. Blagojevic i cili të përton, ja gjuajtë, është blokuar. Në kërë një faul nga kau i Borës, në këtë topi ka dalë jarë si në qofë. Ja dhe njërë, se si ka ndodhur, dërhyrja e Richardson. Dhe topi hyrë nga vija fundore, 9 sekonda mbetet nga kësut. Djokovic, gjuajt. Nuk ka shkuar, në të Bogët në tabelë, në ka marrë Griffin, shumë njëri për Bogët, ka një Blagojevic. Shohen, pajduan vetë, në të që nuk ka shkuar, sirë, do të marrë një falë, nuk ja delë, në të këndër shumë të utës, Dukri, në ikën të nga kontroli, me shpecitën, kralë tjetër, Griffin. Shohen, Griffin i sirë kërkon, Blagojevic në lartë, që të ndimojnë në blokën. Ndërko Jakub futët Djokovic, edhe njërë të Griffin, që gjuan Griffin, nuk është shtuar, Hysena Golli, ka marrë të ndabel, aty vetë, sak, pika 6, Hysena Golli,
dhe ka barazuar dhe njerë 14-14. Nërën e të mërë ka strobër. Qënë tani Dukri. Jago është Petizje, si rëgjuan për 3. Nuk ka shumua, aty po është Richardson, gjithari ka parë, një faul. Shikojmë faulin që do të tregoj gjithari, por... Po, se në gollë do të ndrohet, vetë 2 minuta. Në ky është momenti, duke të isë trasimiris faulin, që është të pari për të. Në kohë që se në gollë ullet, dhe Lilaj në loj, shohëm dhe Richardson gjithë dhe njërë. Shënëm në parë, në 15-14. Bilal Richardson. Këpo dhe dhuta. Dhe Ari Gatomi Griffin. Dhe që farë po vjetër është që po shtohet me vështirësi. Jagojevic, për pjasa me njëri tjetërin. Ogden, pasë shumë i lartë. Ogden e nxjerët njërë jashtë, të Pelizieri, bukë pasë për të ekstrogër, cili gjuhë për tre. Dhe Strober që ishte i mirë, arrit që rojë duke plus 5, të utër 19-14. Edhe një Bjagojevic. Elon të rejtë Gjokovic, Bjagojevic aty të fet. Në fund gjyqtari thot nuk ka kohë, shtalë shkakojnë më parë se të bënd e kthesën. Shtu që do të ketë dy gjyë dhe tjera. Të dy skuadrët i kanë pëtëcuar 5 personalit, pra janë në bonus. Gjyë dhe tjera për Bjagojevic. Është një lojë cila duket edhe nga vetë në shumë i skuadrëve që sunojnë më tepër të këqëndrat. Qofte u të apoluar në bitë qëndra edhe Goga deri diku. Nështë Bjagojevic luan edhe jashtë zonë. Tani do të kemi duket një zëvëndësim. Është Thanoj cili po bëtë gati për të Goga. Ka të u të ndroj dy lëtare dhe Goga tani dy. Por duke të dy që pëndron Goga janë të dy lëtare të qëndrës. Shënon Bjagojevic, shtu me 3 pik diferenca. Ndrojë Bjagojevic dhe në lojë është Thano. Gën një rotacion vuja që ishë për të tijet. Ndryshe nga ndeshe par. Perizje, Perizje, rëzot, pengohet. Fatin e ti nuk ka problem, nuk ka dëmtim. Një depërtim i ti dhe një pengim në fund. Ku do të ketë sërish dy gjyre njëra. Shonë të shumë, miqë Perizier në vinë gjyre gjyra. Kuadrat kanë padur, kanë padur falë, kanë padur gjithë dhe zira. Eshe në parën, Perizje. Në jetë shojmë edhe të dydën, 26-10, dhe ishte uta. Nuk që në të dydën, Betea dhe Belja ka marë Thanoj të top. Nisë të një Griffin. Si në suarët, ndoshtë të një luan ajt shpesat, në themi gjatë kaminatës, sepse e përmëllë e pak në parë, luan me ekipe shumë shtatë tjakët. Një po shkon vetë Griffin, në të dëpërdime me vetë, nga cepi në cepë, dhe ja po shkon dërinë në 2 pikë diferenca, 28-10. Strober, një qëndra tjakë. Strober, pasën të këtë dytri, dhe që një qëri po shkuqet, të thetë, dhe nuk shënon, aty në të abrejnë, shkone dhe i takonë dhe jetë Teutës me 14 sekundë. Shënë të një dhja fundore është Virsh Strober, dhe të gjenë Richardson. Strober, Strober, cilin dalonë dhe gjyën për 3, nuk shënonë, dhe shkori artime të abejt dhe një fano, njësë Griffin. Jemi në 55 sekundat e fundit të kësa periodet parë. Griffin, qëkari ka parë, qëkari në bëjmë pa top.
po diskutohen nëse duket me Richardson. Shumë, do të kemi një ndrim tani të gogë, basi do të bëhet gati për dyrën lojë. Dhe ullet Strazimiri, pra trej basi në lojë, dhe tek të uta Goreja në lojë, dhe Richardson Dukri, pra Dukri do të ndrohet. Shumë tani gjuhet e gjira për Lilej. 52 sekonda, janë fundi kësaj periudhët parë. Sa të parë, Lilej, me një të diferenca, ta më si nëshë barazoj këtu. Ako, ja dhe, dyta. Lilej, Isak, Frenk Lilej, dhe kështu barazoj, diska 20-20. 5 sekonda, ka të një Strobëri, kalon me njërë të këpërizjerë, Goreja me njërë, pasën për të Richardson, dhe ja tjetër falë. Njëzet me njëzet, pra, e barabar, të falë, ja dhe njërë diskutimet, që shënë që fillë shpetë pisa e falëve, edhe në fundeshje. Kemi gjuhet e gjirë të një për Richardson, 37 sekonda nga fundi i 10 minutës që të parë. Parë e ka shkuar, plus një të uta, 20-20, kanë një shkund të një gjoga për të bërë dhe kështu Vujesis do të aktivizoj Blagojevic vetëm duhet për këto sekonda që mbeten për të gjedhur një kosh në losën e Blagojevicin. Shkund të një Djokovic, njësë me Griffin. Griffin i cili shep të utën që është pyrë në mbrojtje zonë. Jako futët e për tonë, në fund shkonde Basi, cili me të pajtër e ti gjuha për tre, dhe nuk ka shkuar, të më nga bejnë. Basi i ka dhe njerë. E këtë njerë ljarë të Djokovic. Shikon të lë. Griffin. Jako për piqet, të atyri nga kraj djadë. Në fund e shkonde të cep, Basi, Djokovic, Djokovic, gjuhan. Nuk ka shkuar, të më nga bejnë nga Ogden. Nuk ka sëndo dhe ka 9.9 sekonda nga fundi kësa periodet parë, është shkune dhe një momentin, ku sa po ka dashur pasoj Ogden, ka ndërhyrë Griffin, në fakt në zituaj që ndërhyrë, sepse Ogden nuk pason të do të atje për parë, asë nuk ishte asë një të lirë atje në kundështim për parë, shtu i e pik dhe gjuhet e lirë tani në 9 sekonda, ja Ogden të parë në pasoj, plus 38, 23-20, dhe të dydën. Nukon në dhja që të dhëtëre ka bejnë, për Ogden i ka shumë të dhja, 24-20. Pak sekonda dhe Griffin duhet nëzitoj. 5 sekonda, Griffin vetë gjuan, ja për 2. Sak, sak, një kronometer ka lënë 2 sekonda. Qikojmë, gjitari, ja të qikojmë qëfar vendimit do të marrë gjitari, si që është gjuar sirena. Nuk ka ndryshim, nëse duke nuk ka ndryshim, të 2 sekonda kanë kaluar kështu duke futur topin e lojë, kështu që mbyllët kjo periudhë e parë 24-22, i veç me 2 pikë të uta. Pra, periudhën e dytë, njësë vesurë në parë për gogën. Djagojevic, shënë të uta që ka kaluar në zonë ashtu si e mbyllin, në fakt sërën e kënë mbrojtën e fundit. Djagojevic Griffin, pasi poshtu i se në gogën, ka marë blok, ka marë blok nga Dukri, edhe një Goreja, pej Dukri në zitonë, pasi poshtë, vetë, duan dhe shënë, gjithka bën vetë në kësimë Dukri, blokoj dhe shënoj, rëndat njëtë të aksion, plus 4 në të momentet e uta, 26-22. Djagojevic, edhe njërë kërkonu se nga gollë, Dukri e ka interceptuar në tokë. Me shpecita në Strobëri. Goreja. Shohen Strobëri, cili diçka i kërkonë Dukri, si futët poshtë, dhe Perizier ka marrë topit.
e ka të rritën mbrojtë nga Basi, ndërkohë që ja ka humbur kufi i Senegalit. Pasin për të Griffin. Griffin i tiri po depërtove në fund pason për të pasi e vështira të zona provon në gjuajtje Senegali me dy vetë provon në gjuajtje gjyqtari ja shikoi në vendos për fal në sund protestoni Senegali tek Gjoni ja shikoi në vjen çfarë ka ndodhur është falli tretë i Senegali. Fallu tretë i Senegalit dhe Lila i bëhet gati për të në loj. Do të ketë një ndrim. Për në Senegalit si një kërkod në shkate koci, por nuk është koci që e ka përshëlluar të fallu. Në koci e kërkohet pushim. Goga pra kërkon një pushim 26-22, ja të dëgjojmë diçka në stolin e tyre. Pas pushimit, Milatović i vizaton dhe Gorea. Ndërsa Goga, vidim që ka ullur në Senegalin dhe ka futur Lilaj. Shiron dhe Stroberi. Stroberi që nuk pason do të Gorea, për ndonë mirë Djokovic. Por e edhe të Richardson nuk pason do, me gjithë dhe shkon të këzikri. Ja, Fingja. Në ka Gorea. Në fund, me të Djokovic. Duke qua në 56 28-22 Këtëmë në ka Griffin Kolder, Djokovic, pasi posht Sa koba kanë vjedhë rritartë të lutës aty në qëndë Këtë këmë shumë, Perizier, ndalon dhe gjuhën për tre Nuk ka shua Këtë që me Griffin Gjitonë dhe para Ndalon nga majtë ati Jako në fund Këtëmë dhe në të rojë pasin të këmide Dhe fund që në Në këmër shumë nga të rralën dhe temi që e ka përfunduar Goga dhe në këmër të skadër 28-24 Stroberi dhe njërë të Gorea ja shumë në Perizier Perizier të cilë e njërë të Gorea shkreta një Stroberi Stroberi që një këmër të tonë në gërë në fund dhe hapë pavit e Perizier që gjuën për tre Perizier një të shkruar mërëtëm të bëjtë dhe Gojvic dhe Nisa Djokovic me që ci e kalohë në Djokovic pason për të Griffin, në kohë që aji e lëtë zda jashtë dhe i takon Gogës në 7.000 sekundë të sëllë. Kadrën, Stroberi, Dukri, Dukri, Mërkullin, Dukri, në do kalon në një të Gorea që gjuën për tre, nuk ka shnua, Lilaj ka marrë të më dabej, ku në sëllë në kraun tjetër. Riti mori në drushë të një. Griffin e ka topin, pak vëzhësia dy në vijën fundore, arin paset e Klila që e këtë njërë të Djokovic. Këtë njërë Griffin. Shonë të një Djokovic, jako gjua për tre. Djokovic, sak, tre fikshin i ti parë sot. Dhe kështu jemi në një pik diferencë, 28-27. Dhe unë të uheqë. Pra nga plus 6 dhe pak në parë të njës me një pik diferencë. Këllon të një të Gorea. Shonë, Gorea. Edhe njërë të Dukri. Dukri që li pason aty të këtë Richardson. Po përpichet me Lilaj. Në fund gjuan. Dhe ja, në të dëtej aty në ajer. Djokovic i vë një dorë. Nisër Griffin. Griffin i tiri këllon për Perizierin. Në fund pas pintës gjuan. Dhe pau. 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 Pasi gati janë futur në fush, por të Uta kërkon pushim tëri. Uta kërkon pushim, ja shikore dhe njerë gjithë e bistotin, pra ka shkruar duket pak të nërën nga kërë pushim dhe si ka shkruar në fund dhe të dukri dhe pas fundës dhe kjo ka...
shohim tani, gjuhet e lira, për këthejmi të kloja. E ka shumur të parë në gjithim dhe ka barzuar, 28-28. Arritën e të gjithëm, shtu gjestu e kam beten nga periode e pikë. Dhe ka një faul, ka një faul nga Djokovic. Doj që Tomi do visë nga vijansore, Djokovic që përpiqet është një mbrojtës bërës në mirë dhe përpiqet që tek pasi për ta blokoj linje në topë, Strawberry. Jako, Strawberry që mbron basi, ndërkohë Perizier të në tomë për tre gjuhës. Kalonë plus 3 Feuta, 31-28. Shkojmë tani, Griffin, shkojmë sa shpet. Orë në fund, ja ka vjetër Tomi Richardson, nuk ka faul. Ogden, vete për tonë. Në fund pasë për shonë në vitek Strawberry, cilë gjullon për 3, nuk ka shnuar, kundër sumi, Djokovic e ka marrë. Ziton aty, me Perizier, shkojmë sa shpet, gjullon, sak për 2, realizon. Dhe jemi në 31-30, të udo dhe ishme një pikë. Dy sulme të dyja të shpeta, të bukura. Në po që në bëtë gati në ndrim, te goga, Strazimir. Do të futë në lojë, të shojmë me këtë ndrojët, Jago është Perizier. Cilë pason të këtë Richardson. Aty poshë, Blagojevic, në te Perizier. Dhe ja gjuat e Ogden për tre, nuk e shkuar. E ka marrë të në shpet, Griffin. Griffin, cilë kalon dhe jertë këtë Djokovic, sërish Blagojevic. Jako të vërtohë në fund, gjuatja me të majtë, nuk ka shkuar dhe të këtë dy gjuatë gjera. Gjuatja gjithë që vërtet të mori, ritmin dhe vrullin e dur të rinë periodën e dytë. Periodën e parë pati shumë falla, pra letarët do në tishin që desin, mos pësonin kosh. Pasi aty poshtë të Ogden. Sak Ogden. Dhe po që përkohet pushim, po gjithari thot për nësë që topë të kutë në loj. 35-31 me plus 4 të uta. Asrasur. Edhe në gjokën. Kalon të arritë të Lilaj. Lilaj. Aty dhe këtore mui. Në të arritë të dhe të qori dhe në fund. Pasi topë që ka dalë jash. Në takon vogës me 10 sekonda. Ja dhe koshë pak pari Ogdenit, Boga ka kërkuar pushim, pas të shkëpurit të letë, shumë të letë, për e vetëm 4 fizës, po që të regoj një vrullë të mirë, të u të rektor 20 metrë për një të ndaj dhe duja që shpra në lërë. Sekonda për simin e gogës. Ka marrë basi. Shohen basi. Jakur të vërtonaj. Në fund në qëra të resep Strasimiri. Njakë mirë të Gjagojevic që nuk shënon. Në tabelit tonë Djokovic. Shkohen me Gorea dhe njësit Strawberry. Strawberry.
i vetë i kalon në fund gjuan. Fantastik Strobri, dy vetë i ka kaluar me tribunë në shpejtësi e sipër. Shumë i shpejtë është treguar Strobri. Ai me top, ata pa top nuk e arrinin dot dhe ka shnuar vetë. Plus 6, u do 37-31. Blagojevic dalon, për dy gjuan faul. Shikojnë faulin, pra është i Goreas. Goja dhe ndrim, Griffin në loj, do të ullet Strazimiri. Për Gorean është fauli i tret. Do të ndrohet, sepse ka tre personale, futet Richardson. Shohim para e saktë Blagojevic. Frida shtatë 32, të udhën avantajsh. Shohim e sak dhe edhe 37-33. Nga topin ndërkohë që Lewis nuk është aktivizuar asnjë minutë tek Goga, duhet më të diçka ajo që ndodhi në finalen e parë, i mori një goditje pas kohë, pra ndaj dhe patja të gjendje u humbi ndjenjat dhe u largua nga ndeshja që në pjesën e parë të ndeshjes. Sot është kristojnë dhe në uniform gati për duhet, për nuk e di se sa do të ketë minuta për të, nëse do të aktivizohet. Por që patë vërtet një goditje të rrezikshme pas kokës apo mbrapa veshit që me njerë humbi ndjenjat dhe ishte le të themi diçka ndoshta dhe rrallë për kampionatin tonë. Shohim tani Blagojevic me 4 pikë diferenca, 37-33. 4 i Griffin. Griffin i tire vonë gjuan me të majtë rrisë sakë, ka shumë atë gjuan e një ditë karakteristike me një këmë pas me një step back të rinqet, a rinqet hoj me 2 pikë diferenca, 37-35. 2 minuta 30 sekonda nga këtë period, Strawberry edhe një të Ogden. Ndërko Ogden, Jakub Blagojevic që ka vjetër topin, edhe për Griffin që ndiqet nga Ogden. Griffin i cili në fund Lilaj Sak, realizon Lilaj duke brazuar në 37-37. Këndari, 2 minuta nga fundi kësa periode. Strawberry i cili, në nga lartë të Dukri. Dukri i cili, në të rinë të pasë që të, por e kanë të topin. Dukri, përpichet vetë, gjuën, Sak, Shëvon a i gabimi Gjokovicit në pasimin e ti, plus 2 në këto momente është Uta 39-37. Shon Griffin. Griffin. Jaku ndalon vetë dhe njërë gjuan. Sak janë minutat e ti këto. Janë minutat e ti po luan njërë po shdon. Barazon 39-39. Një vetarë cili e kemë parë shënoj këtë sezon do mos në dy fazët e para edhe 25 dhe 26 pika apo dhe më tepër në kohë që në këto dytër e deshë dhe fundit si më ka patur shumë po merë për sipër dhe po shënon në këto të kemi ndrim në këto jadë njerë aksioni pak më parë i falit shumë e janë pra për Strober në kohë që mbedit 1 minutë e 14 sekonda. Ndërkohë dhe dyta 20-39 dhe 21-39. Strazimi në loj do të ullet Griffin. Do të ullet Griffin, pak që dishme se që përshlon dhe në gjatë në organizatorët të gjatë gjithë të takimi në këmë parë pra të goga që të ardhër pasër duke rëzuar pra e bëndër shqyqen paketin dhe është i rezikshen basi. Jaku tentoj e këtë pas të cepë për Gjekovic, për një arim do të gje 1.5 sekonda. Jaku përdu një se periode, Miranovic do t'i do t'ani në loj në vënd të shqipën, në vënd të Strawberryt.
Mjanović i këtë në ndeshjen e parë, ishte 100 minuta parë për nësit parë, sot të vinë Astoni në fund i bërëdës 2. Ja, vjenë po është i Djokovic që bërë zonë, dhe një 21 me 21. Të martën i Mjanović. Shohen, Mjanović. Kalon dhe njërë të këtë dukri. Pedalit e Perizier. Perizier, Jakub vjenë gjurë. Ka parë një të reqe nga duar, një fal, por asë në shkodrë nuk ka hyrë bonus gjithë se periode, a e vëzhe thash parë një parë, dërgohë shumë për desu. Kërëta në stresë një dhe basit. Dhe Jaku vjen gjojë dhe Djokovic, nuk ka shkruar aty në tabelë, basit ka marë sërish. Basit që po vonë vetani, ja dhe vërgjimi dhe gjithëtari ka parë në të falë, një të është në shumërë në pesë skuadë, po të këtë dygjën e gjithë vëri. Ka kërkuar pushim dërko të Uta. Të Uta ka kërkuar pushim, po të këtë dygjën e tjera basi dhe më dhej ka 13.5 sekonda. Në të fëndim të përëdës dytë. Këtarë zinë në bashkët skuadrës në fazën e dytë. Gjatë edhe në Kosovë, ka shënuar në parën 23-22. Në nërko, para zona i, para zonë shumë të utës për 30 sekunda. Ka marë Mjanović. Shkojmë Mjanović. Mjanović të kalujë të gjanë një pasin për e Vuki, dhe një të gjanë një parë të për Vuki i Rathane. Personali kadrë që skuadrë, për nuk e gjuadje, dhe në skuadrë pari Thanos, do të diska vjansove, 6.3 sekonda, 6.3 sekonda, për të hudrë që gjuaj, ka marrë Perizier, jadë bloku, Perizier, 3 sekonda, do të gjuaj, për shtupën, Perizier, për 3, nuk e shtupën, gjuaj dhe pjesën parë, gjithka në Barazim, 23 me 23, gjithë pjesa e parë, gjithë rëdhët e parë, me një ekuilibër vërtet të bukur, sidomos në 5-6 minutë dhe fundit, është luajtur me këtë diferencë të 2 pikëshi, pra Teuta kalon të 2 pikë në avantaj dhe Goga e Barazonte, shtu është luajtur për gjithë të minuta, dhe tregon një ekuilibër të bukur të kësaj ndeshë. Pushimi shkurtër miq, do të them me një pjesën e dytë të kësaj sfide, të kësaj finale të dytë, mes Teutës dhe Gogës. Covid, pra kështu ndodhe dhe në finalen e dytë, barazua finalja, seria finaleve në sekondën e fundit nga Griffin, poshtë i fashë në gjithë. Shikëndër. Iset Griffin. Qëfar nëmë dhe të regojë gjithëtari. Në zë duke të thotë për Richardson një bryllë me kundështarën e ti, pra falë në lënë pa topë. Në një stani nga vja fundore, edhe një për Gogën. E ka Blagojevic. Blagojevic. Në të të vërdojnë nga krajë djadë, jasë. Dhe Goga me përre të parë në këndeshe avantajin, qoftë dhe me vetëm 2 pikë. 23-25 e ka njësur edhe njërë me formacionin e parë Goga
përvecë se Basi, ndërkohë Jakub ka barazuar, po shohim se kemi një dëmtim të Stroberit, ka barazuar ndërkohë Dukri, ka barazuar 45-45, siç dhe bëllon të uta e njës me një ndryshim, ka një qëndër për nuk është Gjoreja, sepse ka dhe personale, ka tre personale, është Richardson me Dukri, ndërkohë Stroberi, Pelizier dhe Ogden, pra nuk është pas pashë për nësën e parë, këtë uta si në minuta, se në gollë Gagojevic, Djokovic dhe Grigin, por në vënd të Strazimirit është Basi. Pra, shtu njësim në 2 skuadrat të periodën e 3. Në shka e bërëbar, 25-25. Djagojevic. Ja, fali i Dukris. Shqipojmë sa falla ka i, sepse ka njësu pak shpejtë dhe i me falla. O, oh, 4 personali. 4 personali Dukri, problem për të. Do të ndrohet, do të ndrohet dhe në lojës Gorea. Është Gorea, javë një Djagojevic, shkon në tek dhe në në cilin dhe në gjuhë për tre. Njësë Strober i pas për të kërë Richardson, e ka unë për topën rrugës. Javë kalon e një Griffin, Djagojevic. Shkëndari, Djagojevic, futës në zonë. Javë kalon një dhe pisa në golu. Në cilë pozicja të poshtë, edhe një për të dytë, dhe sa, kalon Goga dhe një avantaj 27-25. Nëndër e Stroberi. Shpejta një të Pelizier. Pelizier i cilë e përrejsh në brojtën e ti dhe i kërkon në Gorejas të bëjtë blokë. Tarime Vjagoj Vic po lua një me një. Dere se në vëndë pason, poshtë Richardson, sak, gjuën, bërë zonë 27-27. Në marrë dhe një Griffin. Edhe në kodit e Djokovic. Shpejt e Gjagojevic. Cili dhe për tonë. Ja në fundët e djatë me tabelë. Nuk ka shumë. Kusena goli. Sak. Sak. Kusena goli. Realizohë 4 pik njështë. E qonë dhe një gogë në avantaj. 29-27. Stroberi. Në Gorea. Jakosh Richardson. Ide për para Griffin. Po, ka shumë. Nështë, ka pesh me rënd. Dhe një për pjasë e fajt let S poston dhe Griffin, por pa fal. Dhe kështu në bërë zohet 29-29. Edhe njërë Djokovic. Shohim dhe një të Griffin. Edhe në kallë maj, që një të përgjimit të Griffin. Pasin për Jagojevic. Dhe shohim edhe këtë ka një përpjasë e rrumes Richardson dhe Jagojevic. Vilaj në loj dhe sëra gollin ndrohet. Gjuajt e të lira për Djagojevic, pra është sëra gollin që ndrohet dhe Vilaj pra në loj, 3 minuta kanë kaluar nga këtë periudhë, që në fakt si në moment komisari Garës pra po i kërkon të edhe njërë stoli të gogës pra që të ulëshin dhe zvënë trajnerit ka diçka që nga fillim në veshës si dhe qofë Djagojevic ka shumuar duke e quruar në 2 pik avantaj gogën 51-29 Martën e Stroberi dhe fal që është që të në qëpari gjithpari është Lilajt, pra falli, në bajt e thot. Ja dhe njerë, po këtë akon të Eurus me 60 sekonda. Eurus të një, o këdem. Por, duket, ka diçka aty, fall nga Gorea, thot. Fall nga Gorea, edhe i kalon në 4 personale tani dhe gati për loj është Gjonaj për të ndruar Gorea me 4 personale. Dhe Algjert Gjonaj në loj. Adhe njërë Djagojevic. Shonë në Djokovic.
Blagojevic. Kiriakou përpiqet të dëmtojë në Gjonaj. Triqet pa pas, gjuan për dyje, dhe sa shumë. Edhe në plus 4 Goga, 53-49. E ka marrë Pelizier. Pelizier dhe njerë të Richardson. Në po që ka ikur topin nga kontrolën në fund, Djokovic zitore në kundësun. Ja Djokovic vetë të majtën, gjuan, nuk ka shkrua, Lila i vëllë do, asaj nuk shiron. Gjonaj me top të abet dhe ka një fal. Është fali Djokovicit, të të tiri të udis, por në kohë kërkohet pushim. Kërkohet pushim, plus 4, Goga, 6 minuta në këtë period. Ja shkrua dhe njërë se si ka ardhur ty fal fundit. Gjokovic është munduar t'ja vijë nga pas dhe aty në shërkohet fal. Ja dëgjojmë storin e Gogës. Asnjë festim, asnjë sjellje ndryshe nga të tjerat.
gol, bukur aksioni. Dukri, pasi, bukur Ogden. Edhe, shot në për rove shot. E bukur loja në to dy sinë të fundit. Në një ndeshje që ndoshta ka tensione dhe kemi ka padur më pak aksione të bukura nga ato shqytje të zakonshme të të qiftit. Jakush Griffin, që të depërton. Nuk arritë që nëllë i të uda ka kaluar në mbrojtë zonë, dhe to, Ogden. Ja dhe njërë. Ogden, pas do të falë, i Strazimirit. Ose nga gulli do të ndrojë, që të në të Djokovićin. Ose nga gulli të e dhe njërë, plus 5, Goga, 56, 51. Ja dhe njërë falë. Gjojë në Perizje, për tre. E sa gjojë në tjë zakonë, dani. Me dhe qëndrim në ajë, që fitohë zikohë në mëqëve të bagë në bëqët ti, dhe shkohë të në 4 pikë, në falim në 2 pikë vërënca, 56-54. Pasi, Gjagojëvic, atë fohë, gjuën, e se në gollë me të dhe bëjnë, Gjagojëvic e ka sërish, e ka ndër të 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 Jakub vjen, Perizje, gjuaj dhe përta. Nuk ka shnuar, sërë gollu dhe një dorë. Nisët me shpesita një Griffin. Ja dhe një, sërë gollu. Kalion dhe një, ekstrasin një. Shpet, Griffin. Gronja, vazhdojnë dhe zonë, dhe kohë, sërë gollu. Tek dhe Gojvic, që gjuën për dy, nuk ka shnuar. A ka marrë një, Stroberi. Edhe një, Perizje. Robri. Robri ti kërkon paka të shumë, Ogden. Ja, Ogden. Ogden i shumë këtë, në fundë të majtë në gjuën. Dhe sa, në shumë këtë në bëtë në bëjtë. Dhe strazi në Enis. Goga u të heqë. 2 minuta e këtë periudë të tretë. Shikojmë të një. Stroberi. Gjago shkojmë një të Perizje. Perizje. Kona të cyrën. Rëshket. Me gjitha rinë të sëllë Gjonaj. Shpete Stroberi cili të në top për tre e gjuën. Nuk të shkuën. Top të be Gjonaj. Kujnë fantastike. Edhe një. Gjago shkojmë. Perizje. Mëshënë. Gjagojevic e gjenë një apërë dhe diferenca ka nërrua në 6.65 dhe ka 1 minuta dhe 4 minuta sa për jodë dhe 3 Stroberi Perizje e në dalitek Dukri, Dukri, vetë shkon Shëdon Gjulien Dukri Rosa Sofio si në pikët të të zakonë shme Dhe që dhe tani është e rëndësishme tani në primën e kësa periode njadë një depërtyre dhe falin nga Bjagojevic me 4 për diferenca 6-jet në 56 dhe të 50 sekonda dupi e 4 në gjuar e kjerë Nuk ka shtuar, Lilaj, aty poshtë, të pyqe
Mendoj që me zonën e Teutis Boga ka shumë hapësira brenda zonës. Edhe pse duhet jetë kundërta, por ka shumë hapësira. Dhe qoft Griffin depërton lehtë gjuan, qoft qendrat gjuajn, marrin Toma Tabel. 33 sekonda, mbetën gratë. Shumën Lira. Lugasano. Vëtë gatë për të njoj. Pra, 62-56, kusë në gollin, ndrojët. Dhe Thano në lojë, 62-56, 33 sekonda. Pra, një ndrim që vujë që e bën tani për të shmagu palin e mësë në gollin, tani në fundë në të 30 sekonda, për të palin për rëve 4. Gjonej, Gjallë interceptim për një moment, Gjona sërish, 4 sekonda do gjuhet e uta. Me Perizier tani jaku është gjuhet, ja për 3, një të shumë, do marë Basi, nëziton për parë. Me shpeci, Basi, shohen lëvërtimin. Dhe në fund, po ka shumë. Ka shumë, 64, 56. Është një këndysi në temi, një të periode 3. Nga skuadra e Gjodës, njësi për barazim 23 me 23, por gjatë kësaj periode për herë të parë Goga kaloi në avantaj, dhe këta avantaj edhe që i vogël e mbajti dhe në njësi. Treshe që shka këtoj faul. Se të gjuhet e tyra. Thano ullet, Griffin ullet, Djakovic në loj, Djokovic në loj. Shkëm dhe gjuhet e tyra të Ogden. Në
Jakobi do të nisë nga dhja fundor. Dhe kyre të urës. Dhe të rinë njërë të kërden, Javi Gjuën. Nuk është kërë Gjokovic të në vejnë. Dhe në fundë, Emir Bljagojevic. Kitone. Por jo, në fundë, pret që të bashkoj skuadra, dhe kërë në skelë. Gjile ka në gjarë të një blokë. Bljagojevic të një ka të dalë dukinë. Gjuën në më, ja e me kërë në djallë, shkori Gjuënja. Nuk është kërë. Gjona të bërë një kërë shumë në tabelë. Nisë të një strober që kalon vëndja e kalli i pes dhe fundit. Del Strazimir dhe pes personale me tre sume të vëndja që kërë tre falë Strazimir. Dhe da një gjypin e loj. Ndrohet, ndrohet, gjypin e loj. Nisë për të udhën Strobri. Se në gollë gratë për gollë Strobri. Ja, dhe më një dhime të fjatën. Shumë të mirë shkëputët dhe arinë që qënojë 66-60. Pra shkëputët nga mëndojëci dhe arinë nga që rështus 6 goga. O, pesa shërë, shërëna stërëve, edhe në gjuat e lije. Ndërko që Richardson shqipen këtë të vëndërojë dhe të vëndërojë nësë në gogi. Vedem 7 minuta nga fundi në këtë takimi. Ja dhe gjojnë e lirë e Strober, pesa ishte shumë, shumë, shumë elegante. Po, të ure të rinë me 2 pik. Në 63, do rinë në 64, 63. Ja dhe Basi, Gjua, Josa, Matrina dhe Ogre në Matrina. Plus 3, plus 3 gove, 66, 63. Kadri, Strobri, dhe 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 këtë falë në ki. Gjude Pega, ka kjo është, Ogre Rahimi, Pasi, Gjodovic. Një dhe kërkojnë që pas bloqe dhe bëhet ndrimi vazhdueshe bëjtarë të atët. Dhe ka dhe mbet të parën, Strober ja të shikon dhe të dyten. Janë vërkohë në personale të dyja parë, ka një Djokovic të asë dhe përmënda me 4 personale. Prezimi ka dhe 5, në kandje dhe përta udën, me 4 është Dukli dhe me 4 është dhe Gorea. Strober, shpejt, shumë shpejt. Nga to asë mendoheshin në gojzve dhe të meri vendimi që farë të bërin. U hapë koridorit dhe ja vëshkonë 8-6-6-6 minutët e fundit. Griffin
Në qëtë të kasi që gjuan Lucina Akaba Ogda Gjitone Një për në funda këtën të Stroberi Në cili përduan një Tre sëve në funda i është për në njështë për Stroberi Jakoj Gjone Shukoj në dërë Stroberi cili depërton Dhe në funda lëna të poshtë Blokohet për të dhe jashtë Dhe ka 4 sekunda Shumë një të një blok I Bjagojevic Gjonaj, Lugarin, shtetë gjithin. Gjokovic duan lartë, Gjokovic si vëndlot, jadën në drodat vërte si që kërkuat. Djagojevic, po vëndë, ati së në vërë. Por, do të ka dajnë bjarë, se vidja i atë që vëndrimin. Dhe distanca. Do të ndrosh, vështë të ragoni që një letë, vile të një dojë Mark Djagojevic Djagojevic Djagojevic, bindja e buke, 2 vetë 2 vetë kanë të cyrë, kanë të hirë në të finde dhe ka shëlluar në qërë plus 4 dhe një 5 minutë të fundit plus 4 goga Një shrobri Ndërko Ogden Ogden Fenton vetë për tre Gjuar Dhe nuk është nuk është nuk të bejë Qëmëri lukta Richardson Qëfar lukte Qëmëri qëfar bëjë për topin aty Dhe në pun Në qëmë vendimin e gjithtarit Vërtet të episod Shumë i për të regonë Se sa fort, sa fort Qëftohet Qëmëra dhe topin të bejë Në të utës Dhe në gjithë në pasim në të ekstropër e kanë bjedur Basi, veçko Basi në të gjithje Ka shluar 7-2-6-6 Një gabimi orde në Basi në të shkone dhe njërë Qikone gjithje Në ko kalim të këtëri zje Në të dronë nga vje fundore A ti që në pasim ka alë nga Lilek Në këtë gjurë e dhjërë të një Richardson Lidej këtë në ka falën e 3 Parë nga bojë ove në pasën dhe erdi këllë shumë Ndërsa në këtë episod dhe përtoj të rizjerë dhe Nga që ndoshta ishe i pasë ngurët Për të i foli dhe Miladovic gjatë Për të gjithë dhe dhjithë Nuk që nërë asurë dhe dhja Bjagovic të matë të bëjtë dhe në pas Lidej Po, ka shkele dhjithë Ka shkele dhjithë dhe ka patë të topin Dhe i takonë dhe një ka utës me 4 sekonde Marta një Ogden Ogden Fedani dhe Korea Korea Për nga dalë jash, dhe i takonë të utës Të utës Edhe njerë me 4 sekonde E që përme, në ka marë Stroberi Stroberi të një Bota njerë vejnë, në ka më gjatë të mështarë dhe dhuta së vojë Dhe që të bënë, po së vënë Dhe ose në punë, gjithë të arë, ka parë një falë Që në qovë se që gjokë vijqë dhe së punë Pesë personale e një veshe Edhe gjokë Pes personale, a i bështë të mirë i dali me pes personale për gogët Fane në lojë të një Ta shojnë ndoshat i njerë, ja falë, ja ta shkëpën falë Ja dore që rafuzi Djokovic Kërëtë e ka vëshëllu gjithari Ndërko shërën të fare strober, shtare e dhime 67 Stacja, która wydał w kanon, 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 w kanon,
Dupri, Gorea. Here we go. Dupri. Sedaj. Jako Gjuan dhe Gjitore Thot Hapa edhe në të rast. Edhe në të rast. Ja, sërë Dupri të shkaj Thot 3-1. Dhe tani bëlluar me të 2 qëndrat. Ja, ja episod e partë në parë. Me gjithë dhe temi dhe Kloja ndoshtë në një moment dhe dytë do të shumë të dytë të episodet të hapave. Po si të që oftobin e ka Blagojevic, 3 minuta. Dhe në fund, ka fal. Ogden po bërë gati për të ngoj tek Teuta. Ndrohet Richardson me 5 personale. Ja, sa me parë, do të bërë nësot me 5 personale. Nërgjitha, doa ka qënë fizike, qënë periode parë, nuk shmarë e do të kjo, se që shtu njësi. Ja dhe Gjojnë Bjagojevic, nuk qënë. A ty në tabelë, Tano, Gjojnë vetë, nuk qënë. Lidaj, asa i nuk e zëtrojnë, 25-je. Edizje. Ja, ku të vërtojnë dhe në fund, nuk ka shtuar. Të marrë dhe në gjithin, 72-68. Boga në avantaj, 2 minuta e 35 sekonda. Shukojnë dhe Griffin. Griffin i tiri, ka dy vete për valë, që i pasen dhe Gjagojevi, që është i lirë dhe Gjuan për 3, gojnë një, Gjuan ja, e dhe jashtë, Lidaj me kënë. Roberto. Dhe të nga dhe jashtë, Lidaj me Thanon duke që është të rëzuar, ka marrë një godinë e fëtyr, sot ndeshe ka qënë. Shumë e fort me brylla, me goditje dhe të gjitha mërët e mund që me dhevërtim apën dhe i trafik pak të rallë sot, por loja është absolutisht në tabel, në qëndër. Ja dhe një, Rudi Thanos me zëvëgët në fëtyrën e Ogden. Të panë nga përsëritja dhe kikët dhe gjithshka dhe beteja dhe lufta në ajer është atjen tabel dhe në qëndër. Tjetër falë dhe një takon nëse duket Thanos i falë. Shojmë është Ogden cili do të fërën lojnë. Miranovic ndrohet për të Utën, nëse duket vetëm për një sur në fërën Miranovic. Bonus i ka përcuar 5 personale të mërko të Uta, vetëm 1 personale në këtë periode. Ndaj të gjitha falat në fush, të urta të gjuan, ka gjuan dhe të gjira, 72-68, nuk shënër, nuk shënër, nuk shënër, e që gjitha, nuk një vete, nuk dhe kështë ka që mundje gjuan dhe të gjira, jadën Basi, Jagojevic, Jagojevic, në funda kërëna të Griffin, Ndërko Griffin ka vonë të gjuaj, blokon nga 2-3 një hesh. E ka marrë dhe Goreja, 1.38 sekonde nga fundi. Njëse Strawberry, ja dhe përtimi. Nuk që nga, ka marrë Tano, pason dhe Griffin. Gjitona, ka e përsi numerike dhe vujja që këtëj thot të tive të sumojnë. Ndërko e ka Bjagojevic. Dhe në fund, pa Hapa. Hapa nga Bjagojevic. Të besoj që drejt në të rast Ruja që që i kërkone me insistim që të shkone vetë dëvërtone vetë sumonit që ishin në e përsi numerike që ishin 2 mbrojtës për pak për një moment për tu për e mërë të shqipë dhe dhe vishë ishin të kjyre pra mbrojtës në dajve nuk funksionoj. Shikojmë dhe i përshimë është kërkua një dhe një
10 sekonda sepse topin e marrin në gjysmëfushën e kokës pas pushimit. Dukri. Stroberi. Ogden, Ogden dhe përpara. Me të djatë në gjyë. Nuk që marrë në Djagojevic. Asetë Griffin. Pak, sepse nuk janë plëcuar 5 personalet. Shqipojmë dërri. Djagojevic, faul, faul sërish. Faul sërish. E të vude ka një poshtë atëm faul që vyjtë e zona bonus. Të plëcuar 5 personalet dhe të kjetë gjurit gjira dhe më te, kërë metri të ndaloj. Dhe... Anila Vian Sole e ka marrë tanë. 10 i 2 sekundë nga fundi i krejt takimit. Griffin dhe Paul Lamiranovic. Është 4 i 12 sekunda mbetën nga fundi në dojtës. Thank you.
kërkojmë që padë është katuar gjatë tre hapsi, do të shikojmë përsëritur të. Pra, pak më të parë ndohë të regjistë, pëse nëse ka qenë gjatë tre hapsi padë, ndërkohë, gjyqtari kohë që i kërkojmë stërë të gollës, vetë në gjithë. Ja dhe një. Gjithçka ndodhi, por në fund shtu mbyllet. E fiton Goga 77-73 dhe barazohet seria 1-1 pas 4.